Juxhin Kurti është një emër mjaft I njohur në botën e showbizit shqiptar. Pothuajse të gjitha fotot profesionale të vajzave të showbizit janë të krijuara nga duart e Juxhinit. Pas gjithë këtyre sukseseve, ai është ngritur në karrierën e tij edhe jashtë vendit. Së fundmi, fotografi shqiptar ka realizuar fushatën e Guess 2022 Activewear, ku para blicit të tij kanë pozuar modelet shqiptare Oriola Marashi e Bernarda Islamaj. Për te I kësaj, edhe një person tjetër I fotografuar nga Kurti, është edhe ish konkurenti Grande Fratello VIP, DJ Andrea Damante, I njohur ndryshe si ish I dashuri I Giulia Delellis.